tim për të gjithë familjen, për nënat, babalaret, për gjyshrit, dhe pastaj për fëmijët, për ata që janë e ardhme e çdo kombi, për ata për cilët ne duhet investojmë më shumë se për çdo gjë tjetër, në edukimin, në rritjen e tyre me informacion të shëndetshëm, në një vend me kulturë, të bëjmë qytetarë të denjë të botës, edhe të bëjmë një brez që ta bëjë këtë vend edhe më të mirë se ky që kemi. Faleminderit shumë të gjithë prindërve, të gjithë atyre që i kanë shoqëruar fëmijët këtu në audicionet e këtij spektakli, me dëshirën e madhe jo vetëm që të kënaqin egoizmin e tyre, se prindërit nga natyra janë pak egoistë të gjithë, por me dëshirën e mirë dhe shumë të veçantë që televizionit shqiptar t'i sjellin disa figura të reja që do të garantojnë një gazetari cilësore më të mirë se kjo që bëjmë ne, që kemi vite që jemi këtu në ekran dhe se lëshojmë për shamet vendin. Është e vështirë që një njerëz që është rritur në sken dhe këtu fuset e veten time të pranoj që në një moment të jetës së tij, të karrierës televizive duhet të dorëzohet. Sepse dashuria për të profesion është kaq e madhe dhe e mban gjallë shpirtin e atij që bën këtë punë, saqë edhe kur njeriu është në fund jetës tij nuk dorëzohet dhe nuk thotë që është koha për të ikur. 84 vjeç dhe sot ka ndryuar jetën nga figurat dhe ikonat e gazetarisë italiane, Maurizio Costanzo, një njerëz që ka frymëzuar në fakt karrierën e gazetarisë së shumë gazetarëve në Itali po edhe në Shqipëri. Edhe doja thjesht një homazh të bëja për të, sepse pas Peter Pan do drejtoj një format televiziv që e ka drejtuar ai në Itali pak më parë, edhe sot thash 84 vjeç në ekran deri ditën e fundit të jetës, një model shumë i mirë për gjithë ne që ushtrojmë këtë profesion. Po ju uroj dhe fëmijëve tuaj, atyre që kanë fituar mundësi që t'jenë këtu, që të bëhen të gjithë Maurizio Costanzo dhe më të mirë të ardhmes. Mirë. Peter Pan është një format shumë i dashur, i cili ka shkruar historinë e tij këtu në televizionin Klan, një televizion i cili në mënyrë të veçantë i jep mundësinë dhe vitrinën talenteve në fusha të ndryshme që të bëhen njerëz të njohur dhe të suksesshëm. Ka patur shumë talent show në këtë televizion dhe mendoj që është një nga misionet më të bukura të Klanit. Ka patur Gjeni të Vogël, ka patur X Factor, ka patur formate që kanë sjell njerëz të talentuar në vëmendjen tuaj në fusha të tjera si Vallëzimi, në reality show që do të pastojnë programacionin në stinet e tjera. Peter Pan është një format i cili ju e njihni tashmë, i jep mundësinë fëmijëve të vegjël që kanë një talent të lindur në komunikim të zotërojnë skenën. Kanë ardhur pafund aplikime, edhe në versionin digital, aplikacione që neve për herë të parë kemi përdorur, siç ka patur shumë prurje edhe fizikisht në ekranin e televizionit Klan, në këtë teatr doja thoja, mundën që të vinë këtu shumë pak. Kështu që dua sot të përfitoj nga rasti të përshëndes të gjitha familjet që janë impenjuar, i kanë shoqëruar fëmijët e tyre për të ardhur këtu. Mendoj që siç them gjithmonë, unë është më mirë të mos provosh apo të provosh edhe mos fitosh. Është më mirë që të provosh sa mos provosh fare. Kështu që data që erdhën këtu, thuajini në shtëpi, ju lutem që janë fitues edhe janë pjesë e këtij fluturimi për këtë vit. I përshëndesim shumë. Po ja që të parët në njërë në alfabet janë ata që ju fillon e emri me A. Të parët dhe tabelën e nderit nuk janë të gjithë ata nxënësit e klasës, ja vetëm disa. Edhe talentin për të kërcyer e kanë pak, dhe talentin për të kënduar e kanë pak, edhe atë për drejtuar e kanë pak. Kështu që mendojmë që këtu me meritokraci kemi sjell fëmijë shumë të këndshëm, shumë spontan dhe original, që një ekip të tërë profesionistësh i ka lënë një impresion të mirë. Diku mund të kemi gabuar, ndonjë shumë i mirë ka mbetur jashtë kastit, po kjo s'do të thotë asgjë. Jeta është një garë e vazhdueshme, kështu që mos u dorëzoni. Jam shumë e lumtur që do drejtoj këtë spektakël me 11 fëmijët e parë të kësaj nate që dua t'i prezantoj më një herë. Ky do të jetë një format me shumë rubrika të reja. Vim ditën e premte, jo të hënën, në një minutazh më të zgjatur. Jemi gati të ngrem avionin tani. Mirë se keni ardhur, është nata e parë e Peter Pan 6. I pari që vjen është Noeli. Jam Noeliza, jam 6 vjeç, në origjinë jam Kamirdita, po unë kam lindur dhe jetuar në Tiranë. Ku të bëm unë 7 vjeç, i kam thënë mami që më lindi një motër dhe një vlla. Ndo një herë më merë babi ke puna, po jërë të zëditë. Mua më përqen ku të rritëm të bëhem si babi. Babi më shkumudan dhe unë do të bëhem si aji. Noeli! O, Noeliza! Po ku jo shoku im, ku je? Mirë, po. A je mirë? Po. Po trep zemra fort? Jo, jo. Farë, ë? Ke emocion apo s'ke emocion sot? Se di. Se di. Dëgjo, ti e ke babi komandant policia, apo jo? Po. Ku është babi jot, është këtu?
atje. Shef, përshëndesim ty dhe gjithë forcat e rendit. Do t'i përshëndesë policën apo jo? Po si diku janë ata, unë do të shkoj fia ose në vend tjetër. Po ne kemi përfaqësuesin kryesor babin tënd. Ti do bësh komandant si babi apo jo? Po. Përshëndetim çik gjithë policët, thuaj përshëndesim gjithë policët. Përshëndetim gjithë policët. Ky Noeli është fantastik, ta kuptoni dhe vetë pse. Ulu Noele dhe me këmbë të mbarë me që je i pari. Ju prezantoj vajzën me emrin Aria. U jam Maria Kanana, jam dhe qërëshor buj 6 vjeqe. Edhe u jam e vetë me ju ka modër ose vëzër. Më bëtë luftu që të kërësit e baleti. Unë gjithmoj jam e para se punoj shumë për atë. Babi merret me disa puna që është arkitekt dhe rregullon të gjitha shpirat dhe më ka rregulluar kopsit time. U kam të shi që të vite Peter Pani, sepse do të jokë shokët e vëshoqit e reja. U zbëj as një erë gabime se ju kjam bebe. Letë mi presim Arjan! Je mojarja e vogël, mojarja e vogël. Ti çfarë je ti? Çfarë je? Labe e fort? Po, e fort. Po ktheu andej, ktheu andej të shikojnë që kësaj bukur je, si je si kukull e bukur. Kush është ajo goca aty? Kush është ajo? Si e ka emrin ajo? Aria. E di ti çfarë do të thotë Aria? Po, çfarë do të thotë? Është emrin. Emrin. Do të thotë ajër, do të thotë arje muzikore, gjithë gjërat e bukura ti kanë dhënë prindrit ty me emrin. Oksigjeni që është i rëndësishëm për të jetuar, edhe muzika, se jeta pa muzikë është kot fare. Dhe gjo, kush është më e bukur, Vlora apo Tirana? Vlora! Tuaj, mi përshëndes të gjithë vlonjatët tuaj. Mi përshëndes të gjithë familjet të mia. Vlonjatët, mu e tuaj vlonjatët. Edhe vlonjatët. Vlonjatët të knaqën. Ju prezentoj fëmijën e tretë Peter Panis të këti edicioni. Jam 6 vjetë dhe kam lindur në Dhërmi, po jetoj dhe në Tiranë. Për mua Dhërmi është vendi më i bukur në botë. Unë kam dy motra. Motrën time që jeton në Gjermani edhe motrën time që jeton këtu me mua. Ajo më ngacmon qik, po prapë se prapë unë e dua atë. Peter Pani, sepse dua të kem shok dhe të bëhemi famshëm. Arjeni! Mirë mbrëmë Arjeni, shoku imi vogël. Si je? Mirë? Mirë. Dhe gjo, më thuaj pak se ti ke lindur në Dhërmi dhe kalon kohën më të madhe atje. Tirana është më e mirë apo Dhërmiu është më i mirë për ty? Për mua është Dhërmiu. Çfarë do t'i thuash të gjithë shqiptarëve për Dhërmiun edhe për detin e bukur që kemi neve, se dje më the disa gjëra shumë të bukura. Unë sot do t'i them që deti im është më i bukuri. Është më i bukur i botës në fakt deti i jugut të Shqipërisë apo jo? Sidomos i jugut, se kemi shumë dete këtu të veriut dhe të jugut. Po deti i jugut sidomos është një mrekulli e vërtetë dhe duhet ta ruajmë. Do kemi një mesazh shumë të bukur për kujdesin që duhet kemi për tokën, për oqeanet, për detet, për lumenjt, për liqenet. Do ta presim Peter Panistin tjetër. Ta njohim bashkë se cili është ai, Joriku. Wide awake tonight, as we counted all the planes go by. Unë kam sonë tjerë këtën, tu te kësë zë logikë. Me biciklet, se edhe kënaqe me biciklet, edhe si kaj dinozaurë dhe kafësët që e pyllë që nuk kam sikuar, kafësët e egre dhe kafësët e buta e si kaj këtu në kafësën dhe në gjikë. Kafësa e me preferuar është Luani. Se e mbret i pëllën dhe mund të gjithë. E në unë e si Luane. Feeling that we once now ours, like we were just
fare sa rrugun alketa, këtu sa alketa është edhe teknikë ndonjëherë. Ja, këtu ta vendosa tek xhepi. Je i qet tani? Qet. Qet jemi fare. O Jorik. Ha. Po si je o shoku im, mirë je? Mirë. Do kënaqemi te Jupiter Prana apo jo? Po. Dëgjoj, Marali ku e ke shoqën tënde të dashur të zemrës? Nuk e di se ku e kam. E do shumë ti Maralin? Po. Do t'ja thuash gjithë shqiptarëve pse e do shumë Maralin? Po. Se ti e di që unë këtu nuk pranoj fëmijë që nuk më thon sekretet e tyre të zemrës. Marali është shumë e bukur dhe prandaj unë e dua shumë Maralin. Dhe shumë e dashur me mua. Ikë të pasim Maralin në pjesën e dytë të programit. Mirpresim fëmijën tjetër. Që unë të kënë parë shkëror. Unë kam motra apova, po kam një familje shumë të madhe se më do mua. Kur të rritem, unë duha të bëjmë një shkencëtar se të rrithej kafsha të humbura. Shpëtojmë ato. Spiro! Hajde, Spiro, prap! E, kuta, ku e ke vënë mikrofonin o Spiro? Hajde këtu, hajde. E, kuta, se i vasaj. Ku e ke vendosë mikrofonin? Të ratë, të ratë mikrofonin ka gjepi? Si ndihesh si gazetar, mirë? Mirë, shumë mirë. Se ke ardhe Peter Pan e ti, e ditë se ke ardhe këtu? A do i bësh pyetje për të ftuar apo jo? Po. Dëgjoj, para se fillojmë me pyetjet nga puna neve, kam një pyetje. Unë këtu nuk marr fëmijë që nuk bëjnë gabime. Kështu që ti do të thuash cili është gabimi që ke bër. Një ditë mora lekët, mora 200 lekë të mamit e vërbeva çokoladë. Ky është gabimi që bëra? Po. Merri sa më shumë lekë mamit për të bler çokoladë. Se ti nuk është gabim. Spiro është një zemër çokoladë vërtet. Shohim fëmijën tjetër. Ju ja prezantoj. Jam Ashton, jam 7 vjeç dhe vina Flora. Jemi 37 nxënës dhe po e gjetët kush është më njëri. Unë! Unë kam shumë faqe që kam 10 vite mi. Ne luajm futbol, luajm basketbol, luajm monopoli, luajm me muzik, me piano, me kitarë. Si Flora që jam fitoj gjithmona, jam i pari. Vlezit e mi duan të fiton gjithmon, po unë dal i pari. Kam një mace që e dua shumë dhe e quaj në kiki. Ka një fytyrë të bukur që më ngjan mua. Lënda ime e para për të shiver në shkollë është matematika. Po e gjithë, kush është me miri, jam unë. Mirë presim Ashtonin! Tjetër, kemi dy vlonjat këtë vit në kasin e Peter Pan. Ka gjeografi Peter Pani këtë vit. Ç'bëhet atë na Flora mirë? Mirë po. Në Vlorë ka shumë njerëz të mirë, të zhuar, të bukur si unë, si puna ime. Ju mande nga Vlora për çdo gjë thoni unë. Po. Ti je i pari, ti bën gjërat më mirë, ti je më i bukri. Ju na Vlora kshu e keni. S'keni fajin fakt. Jeni, po. Atë që e keni. Ashtoni nga Vlora dëshmon edhe një herë që Peter Pani do ketë një shpërndarje shumë të mirë të hartës gjeografike të Shqipërisë. Shkolu atje me shokët. Po. Kemi patur her pasore komente në rjetet sociale me çfarë lezoj, që merrni vetëm fëmijë me mik, aty vin fëmijët që i kanë prindrit biznesmen, çka kam dëgjuar tjetër. Vin fëmijë që vin me rekomandime, që kanë të njohurit brenda stafit. Asnjë gjë nuk është e vërtetë, janë të gjitha të gabuara këto, se ne në fund të ditës kemi interes të sillim një program të bukur edhe të sillim një show që ju kënaq të gjithëve. Kështu që fëmijët kanë të gjithë një histori interesante, të gjithë vijnë nga vende të ndryshme. Rritën nga prindër me profesione të ndryshme, do të ketë larmi këtë vit kastin, do të kemi hyrje të reja gjatë gjithë vitit dhe risia është që duke filluar nga sot në kurthin e Peter Pan Instagram mirëpret video të fëmijëve të tjerë. Do të ketë vetëm audicione digjitale për gjatë gjithë këtyre javëve dhe çdo gjë që ne mendojmë që është interesante për çemtu do ta ftojmë. Kështu që sot filloni të dërgoni video të fëmijëve tuaj, të cilët spontanisht krijojnë. Dialogje, plastin, thon gjëra të bukura, bëjnë prezantimin e vetes tyre. Dhe ju premtoj që do të kemi shumë surprizat deri në natën e 16. I ftuari tjetër.
shumë e lumtur që vajzat do jenë pjesë e Peter Panit. Të dy vajzat kanë natyrë shumë ekspresive. Amaris është më e ëmbël, më diplomate, është pak më hokatare. Ndërsa Marlis është tmerrsisht detajiste, është shumë vigjilente dhe nuk i shpëton asgjë. Të rrisësh dy vajza binjake nuk është as pak e lehtë, duke marrë parasysh edhe natyrën e vajzave të mia që janë tepër ekspresive, tepër të shkatha, janë si një uragan i vërtet. Besoj që vajzat e mia kanë vërtet gjëra të bukura për të na treguar. Dhe tani në një interpretim të jashtëzakonshëm në Klan Radio, Amaris dhe Marlis. Gjeshka të vërteta. Këto janë dy vajza që juve do t'i pëlqeni shumë. Janë njëra më e sjellshme se tjetra, njëra më e zhurmshme se tjetra. Kush është më e madhe nga të dy? Una. Sa më e madhe jeti se motra? 2 minuta. Sa? 2 minuta. 2 minuta më e madhe jeti. Nga ju të dyja kush më? Una jam 2 minuta. E kuptova. Kush është më mistrese nga të dyja? Ti, a? Po motru kush e do më shumë? Ajo është më do fare. Kush, kjo është më do fare ty? Mo thash se do thoshit të dyja që unë e dua shumë atë dhe ti do thonë unë e dua shumë. Shumë. Bëj një përshafim me motrën, bravo! Shkoni uluni atje. Si thot mami thot janë uragan të dyja. I thash unë, po njëra më duket si më e urtë, Alketa Shtritol tha nuk e ke njohur akoma, kështu që do kemi zhurmë nga binjaket. Mirë, presim Noela Lilin fëmijën tjetër. Jam Noeli, jam 7 vjeç. Jam në klasë të dytë. Noeli, ne kemi djalin më të shkatët të klasës. Kam qef të bëhem Peter Panista, të bëhem i famshëm. Noeli, suksese! Pas mësimit shkoj të puna babi dhe punoj. Unë ku të rritëm, do bërë mekanik edhe do rrugullon makina. Sepse familia ime merit me këtë profesion edhe gjyshja ime madje. Pas i kthem nga puna babit, bëj 5 minuta pushim dhe bëj detyrat. Kur ngjitem në deg molle, e di jam një zog i lirë. Kur eci në errësirë, e di jam tigër trim. Kjo është Charlie, edhe e ka emrin shumë të dashur, edhe kur prekë shumë e bukur. Edhe Charlie ku të rritë dhe bëhet mekanik. Makina ime e preferuar është Lambo. Mirëpresim Noelin! Ku je more Noel simpatiku, ku je? Po, po sa bukur që ke vesh mo Noel! Që është më kjo fjongo e verdë, se mu zakonisht e shoft me fjongo të zesë quna, ti që ke veshu shumë bukur, shumë modern dukesh. Mirje? Po. Dhe gjemë, sero mua pak tani, Lambo më mirë apo traktor? Lambo. Jo, traktor, më gjë mua. Se po ke traktorin, do të që ke dhe tokën. Edhe kur ke tokën, toka ti vetëm gjyrat bukra mbrapë. Shmir? Po e babi do të blej traktor, dhe akor? Ok. Po si e ngjisi traktorin, ti edhe shumë i vogël, u çudita on. Se di, o vetë. Dhe gjë, po Charlie do të bëjë mekanik, se kështu the? Po. Jeni kështu familje mekanik, është gjithë, ha? Po. Je i lumtur që jete Peter Pane? Po. Shko ulu atje me shokët edhe kënaqu. Mirpresim fëmijën tjetër. Teja, kjo është Valeria, motra ime madhe, Megi dhe Viki. Mua më pëlqen të vishëm bukur, më pëlqen të sfiloj, të bëj një modele me emër. Njerëzit që pyes gjithmonë si janë veshur bukur keq, janë motrat e mia. Të hynë në kortin e Peter Panin, sepse dua të tregoj shumë nga vetja ime, dua të kem shumë shok dhe shoqe dhe dua të prezentoj vetëm si që jam.
Dëshira ime është që të bëj prindër kënaqë, sidomos mamin, që e cila është heroina ime dhe e dua shumë. Tia! Ua, Tia, pas ke shumë fansa këtu, ë? Pas ke të gjitha fansa, kemi një super modele të ardhshme. Sa e bukur je, moj Tia. Sa motra jemi juve në shtëpi? Do me thënë, mami ka bërë 4 gota, ë? Lumë si mami, 4 gota, nuk e di, bekim e madhë është bësh 4 gota. Që shqiptarët ka në rakë që një qumë. 4 gota! Unë të në që kur ke 4 gota, është shumë bukur. E dimoni mami në përpun të shpis. Qa pune e bunti për shumë bukur? Qëta në dimosh? Ua! E që në ke që bërë. Qëfar gatuan ti? Dhe po dëgjohet teja, dëgjohet, në duke të se mikrofoni nuk funksionon. Dëgjohet në transmetim? Nuk rregulloni mikrofonin, Tea do të pyes pastaj zemër se mikrofoni nuk funksionon. O Spiro, si e ke çështjet, mirë është? Situata aty? Çdo gjë okay? Çka ka ndodhur? Mirë jeni. Çfarë po i bëni Oriku tashu? Ktu nuk kanë mbyllim gojë njëri tjetrit. Ktu është vetëm për të folur. Do ta mirpresim tani Aleksandrin, se po pret ai mbas kuintave. Vjen tani një tjetër Peter Panis. Të mirpresim. Janë fëmi vetëm dhe janë durata speciale e familjes Siko. Unë jam 6 vjeç dhe jam tek shkolla Fanoli dhe bota ime është e mbushë me astronomi, lego dhe matematikë. Planeti im i preferuar është Jupiteri, sepse është më i madhi nga të gjithë. Unë do martohem 25 vjetë që të kem gjithë gjyshërit e gjyshët dhe dasëm, edhe të bëj sa më shumë fëmijë. Se po ditohesh kaj shumë, vla? Një kamë në babë, në gjyshë, në gjyshë, në gjyshë, i starë dhe familjes në dasë. Sa kalamaj ke i denë që do të bësh? Kam e dy që do të bëjë dy kalamaj. Dy kalamaj do të bësh, e? Mirë, ke i det vaftë mbarë, në aftot gjithë në dasëm, sa vite duhet presim në që të vim ke martesa jota? 10, 19. Edhe 19 vjetë duhet presim, ha? Mirë, kur të vitë dita mos arë të ndërgosh shtesë, dakord? Mos në dito të martohesh, mos në dito ka i shumë, ka ko plot. Fatime është fëmija që plotëson formacioni për pjesën e pare, mirë presim. Përshëndetje, unë që e Fatime Lezi, jam 7 di. Jetoj me një fshatë durësit që quet Flak. Më më pëllqen shumë botë të televizionit, më pëllqen të isha këngëtare, kërshëntare gjithashtu, edhe make-up artiste. Familja ima është shumë e madhe dhe kam një motër dhe një vëlla. Kam dëshirë shumë që të takoj babin tim që kam 5 vite pa e parë dhe më mungon shumë. Nuk ka qenë shumë e lehtë për mua që Fatimes t'i ndjekë ëndrat, sepse ne jetojmë në një fshat dhe ndjen vështirësi që ka fshati. Por unë do bëj gjithë shka që fëmija im të ecë për para. Në shurja im e zdi ku je, e në erë, e në re. Unë të ndjej të zemër ti më ndjen, e që më ndur jam, e që më ndur je. Presin Fatimen! Kush është vajza që do të zvendosej neve si prezantuese, se kjo vajza atje në Flak ku jeton, në një fshat pranë Durrësit, që ose ka dëgjuar ndonjëherë si emër, më ka thënë që mbyllet në shtëpi, mbasi kthehet në shkollë dhe bën prova para pasqyrës si prezantuese të ekraneve shqiptare. Do ta përshëndesësh pak babin, se sa vite kishte pa e parë babin? 5.
fest. Ka marrë malli shumë. E disa krenar do dieta i babyt për të të shikoj se ti shkëlqen këto te Peter Pani. E di që është një sakrificë shumë e madhe për familjen tënde që të sjelli, sepse ju keni dhe distancën nga Tirana, edhe falenderoj edhe fëmijët që vijnë nga Vlora. Dua që ta përshëndesësh babin, përshëndetje pak që të të shikoj edhe ta emocionosh. Babi, të dua shumë. Shkohu në Fatima atje se do të kënaqemi bashkë. Nis zyrtarisht edicione i 6-ti në kurthin e Peter Pan, kjo është nata e parë. S'dua të humbas kohë, të ftoj më njëherë këngëtaren që do të hapi si parin e këtij spektakli. Ajo është emër i njohur nga të gjithë muzikadarësit, është mbretëresha e muzikës pop, këngëtare që mbulon miliona klikime në YouTube dhe që ka filluar karrierën në moshën 15 vjeçare. Është në fakt një nga antarët më të paharuara të jurive të talent show-ve, ka qenë një kamaleon i vërtet artistik në këtë spektakl, rikthehet pas shumë vitesh mungesën në televizionin Klan, po jo në skenën shqiptare, si një super mama, si një super vajzë që bën shumë gjëra, që është dhe artiste, është edhe suksesshme, mendon për karrierën, por ka dhe dy djem të cilat i rit me shumë dashuri vetëm. Jam shumë e kënaqur që t'rikthej një kolege që ka lënë një emocion shumë të mirë këtu në përvojën që kemi shkëmbyer profesionale në X Factor. Në rëfimin e saj më të ëmbël dhe ekskluziv, jam shumë e kënaqur që të presim me një duar trukitje të fort Tunën. Tuna, antarja e paharruar e jurisë X Factor, The Queen of Pop. Miliona klikime, super hite, super mama. Për herë të parë në rëfimin më të ëmbël, Tuna. Tet kanë kaluar, 8 vjet. Kaq. Dhe Tuna kthehet si një super mama me dy fëmijë, me dy djem apo jo? Edhe duke shumë bukur. Faleminderit shumë. Edhe tani s'është me këmbë të mbarë Peter Pani se i e ftuara e parë. Juve bëhuni gati tani për pyetjet tuaja fantastike, se kemi këtu një nga artistet më të mira të diskografisë shqiptare të muzikës shqiptare. Këngëtare më të mira. Ah, këngëtare më të mira, ke të drejtë. Kush do filloj tani të më thotë pyetjen e parë? Ke një panel gazetarësh Tuna këtu të rrezikshëm. Me të drejtën, si jeni teja së parës? Je kënaqur që ke një konferencë shtypi ndryshe për të dhënë sot? Me të drejtën, gjatë gjithë këtyre viteve kam dhënë aq shumë intervista. Po, jesh para këtyre fëmijëve që disa prej tyre janë në moshën e djalit tim të madh, Janit. Është një emocion i veçantë, sepse këta janë krijesa më e sinqertë. Edhe di që sonte mund të më surprizojnë me pyetjet e tyre dhe unë kam emocione më shumë se kur tani. Ne tani ty do të bëjmë të ndihesh shumë rehat. Do ndihesh si në shtëpinë tënde dhe Teja do m'japi pyetjen e parë tani për Tunën. Po. Jemi gati? Filloj me pyetjen e parë. Teja? Tuna, ti ke di Tuna? Ata i ngjan më shumë burrit tënd apo ty? Diani dhe Zeni në fakt janë një miks i imi edhe i Patrisit. Do thoja që ndoshta Diani i ngjan më shumë babit të tij. Për shumë nga ana e shumë tipareve, edhe ndoshta fizikisht. Nga shija, preferencat e tij edhe gjithçka, dhe Zeni ndoshta është pak më rebel, më çapkën, më këmbgulës si unë. Po fëmijët janë gjithmonë një miks i vërtet i prindve tyre. Tani, dikush e ngrej pak nga njëri prind, dikush nga tjetri. Po ti? Unë i ngjaj më shumë mami. Kujt i ngjan ti? Mamit. Mamit i ngjan, do të thonë mamin e paske shumë bukur. Faleminderit. Ka ndonjë defekt që do doje shumë fëmijët mos të ta kishin marrë ty dhe babait? Në fakt jo, ndoshta gjithmonë kam menduar edhe më herët para se të bëhesha mami, si do ishte një verzion mashkulli imi?
Kjo është pra. Dhe Zenën e shof që ka shumë tipare, shumë këmbgulës, shumë kur e do atë veten, e do atë veten, e do tani. Dhe unë jam kështu. Që që pak kam frikë për të në të ardhmen. Tjani është pak ma chill, më cool si babi ti, është më compromising, është nga babi ti, nga babi ka marrë shumë tipare. Me gjithat, të dytë mund të them që janë një mix i mrekullueshëm i neve dyve. Shumë faleminderit që ke ardhur të rrëfesh një pjesë shumë intime dhe personale të jetës tënde në një program që pyetjet i ka për fëmijët, por në fakt ka syt kureshtar dhe veshët kurioz të gjithë shqiptarëve. Kështu që faleminderit që zgjodhe për të rrëfyer këtu. Ne do të bëjmë pyetje shumë të ëmbla tuna. Po tek tu do të fusim edhe në kurs. Teja ke një pyetje tjetër? Po. Je më e bukur ti apo babi fëmijëve? Është çështje gusto shijesh, kështu që nuk e di. Për dikë mund të jem më e bukur unë, për dikë mund të jetë më e bukur babi. Megjithat, përderisa kemi sjellë në jetë dhe kemi dy çuna të bukur, të mrekullueshëm, ambicioz siç jeni gjithë ju këtu nga i pari te i fundit, besoj që jemi korrekt të dy. Po te ha. Kur ke qenë e vogël, ke qenë mistrece? Ke rënë nga pema ndonjëherë? Okej. Nga pema nuk kam rënë. Se tu na rrin edhe në ujë, nuk rrin në pemë. Për që kam qenë mistrece, nuk ka dyshim, do me thënë. Me gjithat, ka qenë një gjë tjetër. Unë në moshën tuaj nuk kam hecur, do me thënë. Unë kam bërë vazhdimisht fletën. Kam qenë shumë e trajnuar që të bëj fletën dhe kam bërë shumë profesionalisht. Do me thënë, ecjen time e kam bërë duke bërë fleta. Dhe një herë sfidova veten kaq shumë, sa që kërceva nga një lartësi shumë e lartë, sepse desha ta provoj veten, ta bëj pak më si atlete, dhe theva dorën. Kështu që ka pasojat e veta, duhet ta dini që kanë pasojat e veta këto gjëra. Vendosa alçin në dorë kur e theve? Po, dhe atë dhimbje mbaj mend ende, kështu që keni kujdes. Në rishqet që merë një këtë moshë, okej? Spiro, është rada jote të më bëshpytjen. Tuna, që të të fatë një më jote, pesh ka po zogë? Po se t'in në shpojt të dhja. Në fakt e mërim s'ka të bëja s'me pesh ka s'me zogë, po me që se të në pyte, unë kur dua të bëjmë zogë, flyturoj, dhe ndo njerë dua të notoj, bëjmë pesh, kështu që i bëj të dyjat. Po e mriot, që të thëtë? S'ta kanë thënë? Dhe mua s'ma kishtë të thënë mami, dhe pyta shumë pytje para si t'vija këtu. Mua ma gjeni pak në Google, dhe lutëm qëfar do të të Spiro. Emri Gjyshit, unë edhe që emri Gjyshit, bravo, ti e pas ke emri në Gjyshit. Rov Spiro, edhe një qim. E ke shumë mirë mikrofoni, mos u shqetëso fare. Fol pak një, dy, tre prova, një, dy, tre? Një, dy, tre. Grije pak zërin ta një Spiro, ke ngrën vezë në mëgjes apo jo? Jo. Jo, thuaja pytje tjetër tunës. Ke enda? Po. Ako ma pytje? Do mbefasosh me ndo një? Toke. O Spiro, Gjyshin do ta përshëndesesh apo jo të knaqet, a i se i bëhet zemra mal Gjyshërve kur i përshëndet? A ke emrin e Gjyshit ti? Po. Po thuaj Gjyshi Spiro s'pra që të duar shumë të knaqet a i? Jo, është një qelë. Êshtë në qelë, Gjyshi, që në ka në qelë, shumë mirë. Shumë mirë që e kam përjetësuar Gjyshin duke i vendosur emrin djalit. Gjithësësin e mund të përshëndesim, sepse i do të në ndëgjua dhe nga ty, okej? Ma e djatër. Do ma thua shpytin tjetër Spiro? O tona, si lindin bebet. Si the, si the? Si lindin bebet. Si lindin bebet. Se ditë që të gjithë din to, po se ditë që është... Spiro, ta ka thënë mami se si lindin bebet, sepse unë sinqerisht ende s'jam përgjigjur në këtë pytje. Po, të gjithë e din atë, në barku lindin. Se se di atë, dhe e sa ishte i vogël. Mund të japësh një shpjegim të lutëm si doktoresh tani. Në fakt nuk jam në rolin e doktoreshës me gjithat, po. Bebet lindin dhe vin nga një dashurimës dy partnerësh. Maldimoni pakë. Gja. Edhe pas taj barku fryet. Okej.
Po, të gjithë e dnepë. Ti e di, ha? Ty ta pas kanë thënë, ha, më qa më istrit. O, tani, ose a prejnë, ose ndë njerë vendosin dalin vetë pa prerje, kështu. Po, në rastin tim, e, po, unë u preva, dy herë. Kështu që vendosin trokasin në derë dhe thonë, okej, okay, unë jam gati për këtë botë. Si ka qenë eksperienca e lindjes së bebeve për ty? Si ka ndorë ata? Si trokitin? Nuk ka teatër. Eksperienca e parë me Tianin, besoj që jo vetëm në rastin tim, po në rastin e shumë mamave që bëhen nëna për herë të parë, ka qenë pak më stresuese. Natyrisht unë gjithmonë kam qenë pro lindjes natyral. Pavarësisht që i përgëzoj të gjitha mamat që kanë lindur si natyral, si në formën cezare, unë kam tentuar që ta bëj natyral dhe ta përjetoj si eksperiencë. Me gjithat të dy djemë i kam me cezare dhe i kam dhe eksperiencat më të mira jetësore. Super! Ke pyetje tjetër, Spiron? Ja. Vetëm, ma ngrini pak i lutëm volumin e zërit të fëmijëve në sallë se nuk dëgjojnë pyetjet mirë këto. Spiron, ngrije zërin. Pyetjen tjetër. Përse po prit ai që të ullet tunat, a shikoj në sypat apo pyetjen? Po po, në sypat tjetër. O tuna, kur bëret një bebe atë të vëmë të barkun? Kur bëhet, ky do bëhet ginekolog. Pas ka sektorin e bebe. Vash kur bëret bebe. Po, kur bëra bebe nuk dëgjova, mirë të lutem, ma thuaj se jam shumë kurioze ta ndëgjoj pyetjen tënde. Ma thuaj edhe një herë, please. E haroj. O tuna, si lindin bebet? Si lindin bebet, po tash pra. Jo, haro. Trokasin në derë. Kur bëre bebe atë vëmë të barku? Po, dhe po kjo është një dhimbje që harohet shumë shpejt. Këtë besoj që do t'a thot dhe mami. Kjo dhimbje është dhimbje cila është e pa përbalushme në ato momente, po harohet shumë shpejt, sepse pëson një knaqësi, një gjë, vjen në jetë një gjë e bukur, e cila të bënd t'i harosh gjitha. Amari, sa të thua është i Amari si bëllim? Qaj, knaqësi? Ju pra! Piton leka po jo? Kur tuna? Po. Ja pyte, pyte dhe njerë. Pyte dhe njerë. A fiton qum leka po jo? Kam për shtypje të që këtu ishën pytje pak në një kontekst tjetër. Korekt. Korekte. Ty të intereson kjo, a, ti do bësh biznismene, e kuptum. Po i tregone ambicjet e juja që në fillim. Dhe në korekt nuk e morën vesh, a do të thotë. Sa do të thotë korekt? Korekt do të thotë? A fiton shumë lek, korekt. A e një korekte. Korekte. Ja, tani ta spjegoj unë alë këta korekte. Dhe vetën, mundosh të mbash këmbët në tokë, t'jesh i knaqur me jetën, me mundësi që t'jepen. Dhe thua që je korekt, sepse mendoj që syri njeriut nuk ngjihet asnjëherë, ne nga natyra jemi ashtu. Lumë ata që knaqen me atë që kanë fat. Dhe që nuk mendojnë vetëm për atë që duhet të kenë për të ndjerë të lumtur. Do m'japi një pyetje të bukur, ku është Arjeni nga dërmiun? Jepi Arjen, pyetja jote. Po tuna, kush të pëlqen më shumë, Ibica jote apo dërmiu im? Mua më pëlqen bregdeti shqiptar gjithmonë. Asnjë bregdet tjetër, po bregdeti i jugut. Dhe ti sa e mbajta men, je nga dërmiu, apo jo? Pa. Ju kene aty shumë delfin, ma ndi kene edhe tuna peshqit. E pa të ndonjër tuna? Peshkun tuna, e pa ndonjër sa i madhësht? Pa. Edhe i shishëm? O jo Rik, po ti ke një pytje për tunën? Po. Edhe unë kam një pytje. O tuna, ndëse prindrit jetën veq e veq, a mërzitën fëmijët? Mund të mërzitën fëmijët, me gjithatë prindërit gjithmonë e mendojnë më të mirët për fëmijët e tyre, edhe bëjnë zgjedhjen më të duhur, gjithmonë duke mbrojtur interesin dhe duke ju bërë juve të lumtur. Unë e di këto që prindërit gjithmonë e mbrojnë fëmijët. Ke pyetje tjetër, Jorik, për tunën? Pyetje tjetër nuk e di e kam. Mirë, po të erdhin në një gjë e bukur, mund një ngridorën e do të jap fjallën. Noel Alilaj, ku është Noeli, se jemi dy Noel. Ma je pytin të ndër për tunën. Ju këngëtarët, bënë gjithë kohës tra la la, po të një punë shtëpje, bëni? Ha, ha, ha.
si pas mundësive i dashur, ndonjëherë bëjmë, ndonjëherë ka periuda që i e kemi agendën shumë gjeshtur dhe nuk arrim t'i bëjmë. Me gjithat, unë besoj jo vetëm në rastin tim, po në rastin e shumë mamive, që kur lindin fëmijet, fëmijet na mësojnë shumë gjëra. Unë për shembull kur kanë lindur fëmijët e mi, kam mësuar të gatuaj, gjë të cilën nuk kam ditur ta bëj fare. Ditë gatuaj. Çfarë gatuan ti tuna? Hapet byreku? Nuk po him detaj. Okej, okay, gatuajm gjithçka nga ajo menyja e shëndetshme që duhet bër për fëmijët. Edhe fasulen, se di që këtë pyetje do kesh. Fasulet janë shumë të mira. Pyetjen tjetër. Arjen, pyetjen tjetër. Kam dhe një pyetje. Atuna, kush të pëlqen më shumë? Çfarë të pëlqen më shumë nga Tirana aty? Muar, unë kam një nostalgjinë dhe një lidhje shumë të veçantë me Tiranën, sepse këtu kam kaluar shumë vite eksperiencat të ndryshme të miat. Do të thoja që vetë Tirana, njerëzit dhe spektaklet e mrekullueshme që ka, që nuk kanë asë një vend të botës. Tuna ka studuar për gazetari në qofë se nuk e dini, ke studuar në Universitetin Ndërkombëtar të... New York University. New York University të Selanikut, apo jo? Pas taj që së bërë gazetare ti Tuna, po zgjodhe të ndjekësh këngën. Ti mund të shëshin gazetare fantastike. Sepse unë vendosa që të bëhen vetëm këngëtare dhe atë ditë kur mora diplomën, normal që prindërit tanë ka ndonjëherë, besoj që çdo prind ndonjëherë sforcon fëmijët jashtë dëshirës tyre. Dhe ne kemi si një lloj përgjegjësie që mbajmë mbi supe që ti bëjmë krenar. Unë kam diplomuar në komunikim masiv në Universitetin New York në Selanik. Dhe ditën kur e mora diplomën, në mënyrë ceremoniale ja dorëzova babit tim, i cili shpresoj që më ndjek sonte. Edhe i thash, kjo është për ty i dashur, mund ta vendosh në një kornizë, sepse unë do të bëhem këngëtare. Dhe ndoqe pasionin tënd, jo atë që duhet të bëja, atë që të që të duhet të bëja. Te që do doja ti ta jepja si këshill për të gjithë fëmijët dhe për të gjithë ata që janë në këtë fazë, që gjithmonë duhet ndjekur ëndrat e tyre. Tuna, ti çfarë i këndon fëmijëve kur i vënë gjumë? Jam kurioze të di, një mama këngëtare ka gjithmonë repertorin e saj të ninullave të mbrëmjes. Ne kemi repertor shumë interesant në shtëpinë tonë, megjithëse fliten shumë gjuhë. Edhe natyrisht që unë jam munduar gjithmonë që gjuhën shqipe, gjuhën amtare ta mbajmë primare në shtëpi. Edhe i kam sforcuar them ndoshta ninullat shqiptare. Megjithatë, lifestyle-i edhe gjitha e unë besoj që gjithë fëmijët janë në internet dhe me këngët anglisht, me hitet, me ninullat anglisht. Kështu që jemi një miks i vërtet seriozisht. Mund të them që dëgjojmë dhe ninulla turqisht, anglisht, pastaj kemi dhe ninulla filipine, qilëshon dado. Kështu që jemi në rregull. Kam shumë dëshirë të të dëgjoj ty duke i kënduar Filipinë. Filipinë që fmive. No, no, unë se bëja, të shqip, vetëm shqip. Pa tjetër, vetëm shqip. Do në këndosh një që të vogël, se ka shumë bebe tani që po qajnë dhe s'pilin mamat e tyre të shojnë Peter Pan i ratë. Që që ti ndimojmë të grenë volumin e... Vetëm në një kusht, në qofë se këta më ndimojnë sonte, se unë nuk e bëj vetë. Na jep një kumë që njërë. Këtë se kam bëjtë tani dhe nuk e bëj vetë. Na jep një kumë që e njojnë fëmijetet dhe do të shoqërojmë në siguri. Cilën ta këndojmë? Qingji vogël. Qingji në njojmë të gjithë. Cilën pra? Qingji vogël që me ndushëm Bebeba se nëse ashtu Kristu shëm Bebeba Eja, eja, bashk në arët Tring, tring, tring Unë dhe dhule ti habarët Tring, tring, tring Qingji vogël Ta dëgjojmë me piano, please. Prita dëgjojmë piano, në pak ta dëgjojmë piano, se s'po orientojmë me piano. Po jemi bashkë, më keni premtu. Në një api akordin e parë pianisti që të vazhdosh. Tuna. Vazhdojmë. Ja,
Leja, eja, bashkë në arë. Trin, trin, trin. Ule, lule, ti habarë. Trin, trin, trin. Nak, nak, që tu në falendrin shumë. Noeli, do m'japi pyetjen tjetër. Mikrofonin, mikrofonin çunit. Kur lindin bebet, qajnë mamat. Unë se kuptu se qajnë mamat, se zagonit dhe qajnë bebet. Pytje shumë e vend. E di se se kisha menduar. E di eksperiencën time që gjenjat janë ashtë nga të ruara. Dhe them që janë më shumë lotë gëzimi lotët tanë. Pasaj lotët e ju i nuk i kuptoj, po lotët tanë janë lotë gëzimi. Pytje tjetër, Noel. Por linde djalin, ta mbaj i dorën burrit të spitali? Të do ma lindjes më sakt, doni me ditë. I qenë kim rekullushe, ma. Janë ca gjëra që i bëjnë vetë mamat, dhe i përbalojnë vetë mamat to. Meshkujt nuk e përbalojnë këtë gjë, do me thënë, 99% rasteve që unë i di, meshkujve ju bjen të fikët në këtë punë, dhe përshë reagime në publik. Kështu që unë kam qenë kategorike që nuk duat ma mbaj dorën asë njeri. Në regull jemi. Dhe gjë është një privilegjë shumë i madhë që të kesh mundësin t'ja për shnje tjetës edhe t'je shtazan. Po unë se di se kam patur një ide të çuditshme kështu kur isha e vogël, se pse mos ishin shtazan dhe burra, njëherë burri, njëherë gruaja. Do ishte qenë ideale. E di që nuk i përballojnë as kontrakcionet e para, do me thënë, dhimbjet më të lehta që kanë gratë, është bërë një test, ishte viral, me thënë, me shkujt nuk i përbalojnë këto dhimbje. E ke pak një film Arnold Schwarzenegger, që është atë zanë dhe lindë të mi? Fantastike, vej, zhita me një ishte mrekullushme. Ja, po mos na ishte më mirë perëndia privilegjën që kemi neve mamat, kërë të bërë një gjithë që të bëndë të burat. Mirë, Kalemaja, do bëjmë një pausë të vogël, apo do bësh pyetjen tënde Fatime, pastaj do japim publicitetit zë. Bëj edhe ti pyetjen tënde. E kush ka vajza botën ka, e janë shërbet për baklava. Po ti, a do bësh një gocë? Do bësh një fëmi të tretë tona? Se kisha menduar, sinqerisht, e kam plan me përmbyllë me ka që jam shumë e lumtur me Tianën edhe me Zenën, me gjithatë. Do shta dhe së shtë ideje keqe me ndru farën. Si the e zonjë? Ta ndrujnë farën, pra? Kam edhe një pytje tjetër. Sepse, më pyte, do doja shumë që t'kisha një gocë. Do me thënë, do doja shumë, sa do që jam e lumëtur me djemët, edhe gjithmonë e kam pa vetën si një mami i djemëve, i qunave. Do ishte më ndryshe, do shta do dhja pak më ndryshe të edukoj një vajzë. O Tuna, unë jetoj në fshat, po ti din ti mjelë është lopët? O Tuna, sa bukur dhe ishte ti që mjelë lopët? Jo, po jam e hapur për eksperienca të reja dhe njeri u gjithë jetës u sëmë. Dhe gjo, do shkëputëm e vetëm pak fare, do japim një hapësirë të vogël publicitare dhe kemi shumë surpriza për Tunën. Një nga gjërat e bukura që do ndodhin këtu që Tuna vetë nuk e di sot, është që ne do të të kthejmë ty në provimet e shkollës fillore. Do të kemi këtu një nga fëmijët më talentuar të edicioneve paraardhëse të Peter Pan, që quhet Don, dhe që do jetë profesori Peter Panit dhe do të bëjë disa pyetje, do shikojmë dhe kalosh apo jo provimin. Pas publicitetit kthehemi këtu me Tunën, na ndiqni. Rikthehemi në pjesën e dytë në kurtin e Peter Pan, jemi live, direkt nga Teatri Televizionit Klan. Sa është ora, ju lutem? Ora sa është? 10 pa 10, shumë mirë. Faleminderit shumë në qoftë se keni vendosur që ndroni me ne. Tunën e kemi ulur në bankën e shkollës tani dhe do japi disa provime live këtu. Po kemi një profesor shumë të spikatur, i cili ka qenë i vogël para 3 vitesh dhe është bërë Alamet Çuni. Shumë i zgjuar, absolutisht një nga elementet më të spikatur që kemi zbuluar në këtë Peter Pan. Do të vi si profesori i këtij spektakli në një rubrikë që quhet Na shpëtoi Zilja, Beon Gjoni. Përshëndetje të gjithëve, si jeni? Unë jam profesor Deon Gjoni dhe sot do i bëjmë disa pytje tundës. A je mirë njerë, si ke qenë me shëndet? Po, shumë mirë kam qenë. Mirë ke qenë, atë ka ma mirë për neve. Po. Direkte në detyrë. Direkte në detyrë. Dhe gjo, me neve mirë i ke marrëdhëniet, je i knaqër si të kemi trajtuar, po të thrasim për herë të tretë në Peter Pan. Po, për herë të tretë.
Ma e pa për e të tretë, keni pak nëjësi nga stati? Shumë, po shumë, normalisht. Ke shumë pak nëjësi? Jo shumë pak, shumë bo, shumë. Na i thua njëra i numëro këtu, live? Më shumë se 420. Na thua ato meraqet më të mdhaja që kesë, gjithë 2-3 që të rrugullojmë dhe neve biografin pak për atë. Meraqet më të mdhaja është që nuk më ke dhenë rogën për reklamat dhe 2 vite që kam qënë këtu. Ku e kam rogën? E kemi shfrytzuar talentit tënd. E vema gjë që më keni dhënë është 1-2 kile kremviçe. Çfarë të keni dhënë? 1-2 kile kremviçe. Me 2 kile kremviçe të kemi përcjellë ne ty? Po, ne pse kemi qenë kot fare, staf koti. Unë madje mendoj, e di çfarë mendoj Odeon. Nëse e di që ti je një fëmijë me IQ shumë të lartë dhe je një ultra inteligjent fëmijë, që o zoti madh po të bësh një orë bisedë me këtë djalë, do kuptosh se sa shumë duhet investohen për mendje brillante si kjo e këtij çunit këtu, që e ka kokën plot. Edhe unë mendoj që ky Peter Pan do të ketë një mision që ty në mënyrë të veçantë të të akordoj një bursë në një nga shkollat më të mira ndërkombëtare të Shqipërisë, sepse ti je një element që duhet t'i kthejmë sytë vetë. Po, tani pyetja kush është ajo shkolla? Ajo shkolla do ta them un pak më vonë, do ta them tani, po do përpiqemi shumë që ti të japim një mesazh studio të shkollës më mirë. Jo, nuk e kemi me sponsor, nuk e kemi me sponsor. Ne kemi vetëm për dashamirësi, mirë? Nëse doni që ne të bëjmë ju sponsor, atëre na kontaktoni klanin si doni. Po, nëse keni dëshirë të sponsorizoni këtë spektakël, jeni të mirëpritur. Për këtë jeni shumë të mirëpritur. Tani do të lëmë me Tunën ti bësh pyetjet e tua, dakord? Po. Tu na ti do të shofësh vetë nga publiku, nuk do të shikosh këtej. Okej, pytjet të lutem. Cili është shteti me i vogël i botës? Koha... Misha shumë e mirë geografi, se që ndodhi me trurin tim? Koha 10 sekonda kemi, hajde shpeto. Luxemburg? Jo, gabim, po gabim fare. Është... Vatikani, që është të pia e papës. Po. Profesor, po, radhës tjetër do të amësoj më mirë. Sigurisht. Do t'jem më e pregaditur, sot më keni zënë shumë pa pregadit se... Këshu ishte puna, nuk keni lënë shumë ko. Mëso më shumë në shtëpi. Pa tjetër, në lëndën e geografisë, do t'i përsëris gjitha. Pytja dytë, nëse kalon të dyti në radhë, i sa tje? Po i treti. Gabim, po i... A din matematika, po jo? Ja, një sekundë, Alketa, hajde pak, Alketa. Nandi, më moj Alketa. Ja, gryu pak. Nëse Alketa është e treta, edhe mua më para kalon. Më para kalon? Po. Në qëfar vendi është? Jo, prisë se bërë e mirë. Nuk e bërë e prisë. Pytja është, nëse kalon të dyti në radhë, i sa ti je? Po. Ja, është Tuna këtu e para. Po, Tuna e para. Ti e i dyti këtu. Unë jam i dyti. Po, unë jam Alketa, të kaloj ty që i dyti, i bje që unë jam e dyta, Tuna jo e treta. Po. Ulu, kështë ullu. Moment zjondesh. Si ke marrë punë një mamadë, nuk dinë matematikë. E i kam dyre flukët pak më të bardha, jam do me thëmë pak më bjondesh sot. Më falë pak, qëfar kanë lidhje flukët me matematikën? Se do t'a kuptosh më vonë. Mirë. Shkegoja që alinje kam bjondet me matematikën të lutëm. Do t'a kuptosh që shtjene bjondet. Okej, hajtë, jasë një tjetër, më përshëndrohu. Përshëndrohem. Okej, profesor. Jo sytë nga produksionë. Po kam frikur të shumat shkopin të lutëm, mos më bëj se këshu nuk duroj. Nuk do të quaj më i tuna, mos ki frik më i. Hajtë, shiko më nga mua, e s'ka gjës, vetëm shiko nga publiko. Më fatë pak e ke bo biologi në klasë 6, klasë 7? Apo jo? A ke bo biologi? Kam kry shkollën ka ko, profesor, mos më këthek, tu du të më kishëm pregadit pak. Nuk ka gjë, moj tuna, nuk ka gjë. Ska gjë, po mëso më shumë. Hajt. Okej. Hajt. Radhe tjetër. Pytja tjetër. Cila është data i pavarësisë e Kosovës? Profesor. Qfar ka? Profesor. Në fatë pak, po pas 28 nëntorit, vjen një datë tjetër shumë historike për shqiptarët dhe është 7.1 shkurti. Bravo, në qëfar viti? Pas, dhe nënkuptohet, dhe një datë tjetër. Qëfar viti? Po prit me profesor, dhe nënkuptohet edhe 14 koriku. Që është 14 koriku, moj vajzë? Pikindja ima. Pikindja kësajt, është aqe në nësishme sa pavërsia Kosovës. Ku e ke gjithë, moj, ku e ke gjithë? Hajtë. Si quhet shkenca që studion bimët?
E shoh vetën virale në këto momente. Mos i ndjen urat nga syt. Mos i ndjen urat. Jemi live. Se s'mi dha pyetje biologji. Biologji është për çdo gjë që ka lidhje me kapset, me gjëra që jetojnë. Se di profesor Udorzova, njësh. Udorzova. Notën më dop. Mirë. Për derisa në muzikë ti më mirë nuk më intereson fare. Sa? Ka të japi 4. 4. Po, 4. Unë se desha me intervenca, unë dua që ti jesh korrekt. Njësh e meritova, kaq. Kup, më shumë. Kup. Okej. Okay. Për në fakt përgjigjja është botanika. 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 Pso, e kisha e kisha më çuar. Po profesor, po bën. E, unë nuk dua kështu presion me shkop me kështu. Po s'ka gjë më jashtë. Po jo ka gjë se unë. E heq shkopin, nuk ka gjë më. Unë jam artist, unë s'punoj kështu në këtë presion, lutem. Ke konsiderat pak profesor të për mua. Ka vite që kam fryr shkollën, haron këto gjëra. Një sekond. Qëse nuk i përsëri. Nuk të kuptoj fare se ke atë dialektin. Se kuptoj dot. Si dialekt? Dialektin. Kosovar. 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 Çapo tumbre. Ha, nuk kuptoj dot ti. Profesor, më rëndësi që unë të kuptoj. Çfarë? Që vazhdojmë me pyetjet tjera. Po, vazhdojmë me pyetjet. Si quhet perëndia e dashurisë? Tuna, sigurisht. Ah, Alketa. Çfarë? Po s'më nxjerrë ti këtë skenë këtu asnjëri s'ka për të më nxjerrë ose Vera. Tu je. Po duhet të diçka me, duhet të jetë diçka me amor. Po t'jap një hint. Hajde, më jep një. Ha? Katër shkronjat e fundit janë dita. Afërdita. E gjete, bravo! E, po kjo meriton një dorë, të kite më të madhe, ju lutem. Një fakt të vogël për... Një fakt të madhe së fakt të vogël për... Afërditën është që ajo është ngrirë nga shkuma e detit. Kush e ditet e ngritorën? Asnjë do, se di vetëm ti e di, vazhdo me pyetjen tjetër. Okej, pyetja tjetër. Vazhdo, recito vargjet e kësaj vjershe. Ti Shqipëri më jep nderë. Dhe më bën shqiptar. Gazi. Dhe më jep emrin shqiptar. E kam shumë, kam predispozit që... Po ti e pe, moj vaj, se pe. Jo, nuk e pash, e thash para se ta shoh. A u rrotullove? Jo, e thash para se të rrotullojmë, të lutem, mos i nga trojgjera, profesor të lutem. Unë e pash me sytë e mi, unë e pash profesor të lutem. Mirë, hajt, mërë në i gjasht. Këtë fletën, këtë provimin që po bën tani, e duha firmosur nga mami. E duha firmosur. Kuptove? Nga mami dhe nga papi. Edhe nga gjyshe, edhe nga gjyshe. Okej? Deon, forca, pyetje tjetër. Okej, okej, okej. Pyetje tjetër. Sa gjuhë flasin në Zvicër? Dy. Dy, moj, ku i kem su? Ja, Rangjish, në fakt flasin gjemanis. Katër. Ato janë romansh, gjermanisht, francez dhe italian. Dhe italishtë. Edhe frëngjisht. Se da shma gabim. Pyetje tjetër. Cili është shteti më i afërt me SBA-s, SBA-s dhe Rusis? Më duhet një hint. Është shteti i Amerikës dhe Ishuj. Shteti i Amerikës dhe? Ishuj, janë dy përgjigje. Ishuj dhe një shteti i Amerikës. A, ka dikush një flamur të bardhë? Shteti i 49. Ta valviti sot, e me ti ke shpi. Ta sem përgjigje. Profesor, po. Po s'ma theti, kush do ma thot, kush do mësoj mua, kush do mjeri përsërit pësimet e bankave shkollore të lutën, profesor. Udorzova sot, mke... Okej, hajt, përgjigje po. Po, përgjigje është Alaska dhe Ishuj Diomed. Në fakt, një gjithë vogël për këtë është që Ishuj Diomed edhe me që janë rrët 2-3 km larë njëra tjetrin, nëse jenë në Ishuj Diomed i madhë, i është e marë. Nëse jenë në Ishuj Diomed i vogël, është e mërkur, sepse aty shtrihet data e linjas. Kuptove? Kuriozitet i vogël. Pyetja tjetër, sa minuta ka java? Ja, po t'jap një hint. Do t'i që si në makinë në logaritës e këtë nuk e bëjmë do t'ani. Këtë desha me këtë, po ka t'i push një marë një. Ska gjë. Një sekund. Sa minuta ka një orë? 60. 60. 60 shumë zim 24 ose 24 shumë zim 60. A ty mos më gacmon matematikë. Dhe shumë zim të
Po 1 plus 1, 2 plus 2 e mirë, po të shumëzimet. E di. Hajt. Historikisht ka qenë kështu. Po. Historikisht sigurisht. Vazhdo me pyetjen tjetër dhe on. 1080 minuta, ja ku e ke përgjigjen. Sa? 1080. Se kisha ditë kur nje. 1080, 1080. Nuk e kisha ditë kur, edhe po ta kisha mësu prapë s'do e mbaja mend. Çfarë gjuhë flitet në Brazil? Koha, hola. Spanjol. Spanjisht? No. Është portugalisht. Portugalisht, ma. Portugalisht. Po, desha me përtis në lehapsir. Së është ferë kështu. Ju nuk është ferë, keni zërë shumë blof në emision live. Mësoje, mësoje, jo, se u kam gjë shumë zënë se mirë. Mos tani profesor, lutem. Ke qërë shumë zënë se mirë, që parë. Me tre këndshin, me katër ore, me 1+1, 2+2. Jepi do në pytje në fundit, që kojmë pasë në regullur e plasonit. Pytje fundit. Cila është e vetë një gjallës që e bejtë që beben e lindë burri? Arnold Schwarzenegger! Arnold Schwarzenegger! Do e gjithë tëtë? Në filmin që alkit. E gjithë tëtë? Fillon me kë dhe maron me dë. Êshtë ka shujore dhe është e vogël. Fillon me? Kë. Është dy fjallë. Po t'japë shumë t'i edhe. Ose t'i gjova asë pytja me mirë. Cili është e vetëmja gjales që beben e lindë burë? Unë mendoj t'a kthej kokën dhe t'a lezoj vetë aty, t'a kthej kokën, këtë lera këmë si, ktheja. Kthej kokën, lezoje. Jo, nuk do t'a kthej. Nuk bëjt me hile, unë kalli detit. E gjithë. Bravo. Ja kuriozitet tjetër. Unë si du hilet. Jo. Nuk i dua hilet. I tet. Tet i vure? Tet. E ke mbajt ma hatër më duket. Ja, tet minus. Tet minus, jo tet plus. O sa ishte maksimum minutës? 10 plus. O, po mirë jam. Mirë, një të atrokini për tunë, se kaloi këtu etet e provimeve dhe njerë. Do më planoj shpikë, që jam regull. Hajt. Dhe onë, falemderit shumë. Jeni super profesor. Na shpëtoj Zilja. Zilja na shpëtoj. Do i kësht pish pak ujt, shlodhesh dhe bësh gati për të ftuar në dytë, për gati pjetë të tjera. Mirë pafshim, fantastik. Fantastik. Mirë, ju lutem nga regjia, asistentët të më dimojnë që të... Po të më dimojnë pak lëvizin bankë ndërko. T'japim një insert bukur të X-Factorit tuna, ke qef të rikëthejmi pak të X-Factor, ta shojmë bashk pak tuna si antari uri e ta rikujtojmë edhe njerë. Ma jep një pak i lutem. Donja dhe zëtërinj, vajzat e djem, fansat e saj do tjetë në X-Factor tuna. Talent show në Shqipëri, në televizionin Klan, sezonin tjetër. Aleksandër, e pe tunën se antari urie, e pe aty, si gjukon të ata talentuarit që këndonin. Po. Bëj një pytje të buku për... Tuna, cili është këntari më i preferuar në X Factor? Natyrisht që do t'i veqoja gjatë edicioneve që kam qenë X Factor ka pas shumë talent, shumë prurje talentëve, po do t'i veqoja ata për cilët kam ljobuar dhe për cilët kam luftuar. Dhe një prej tyre i cili zë vend shumë rëndësishëm në eksperiencën time është Gjoko Kjeriardshëm, i cili më nuk jeton, për me të cilin unë grita trofeun e fitores, Ergi Dini. Kemi një njësër të bukur nga i të fatë të gjia që më pëmbimonja. Do vjen shumë keshë, rrugtimi ti ishte i shkurt, sepse ishte një talent i jashtë zakonshëm. Ergi Dini, në zemra tona gjithmonë. Ashtoni! Cili është një këngëtar që nuk e ke qef? Se din, edhe nuk do e thoja me të ndrejten. Nuk është që do e thoja, në që se di kush nuk pëlqen. Do t'i përmbahem komentit në këtë pytje. Ke pytje tjetër Ashton? Ja. Se e vurin pozitë vështirë tunë në Ashton? T'i vëmë në shërë kolegët? Tu ka të bisotronë pacja dhe harmonia
Të më japi një pyetje të bukur, Noel Nezha. Ku je komandant? Ku je Terdi Radha? Atona, ti pse këndove këngën e zogut dhe nuk këndove këngën e papagallit? Papagalli më i mirë për këtëve. Sepse zogu për të cilin unë këndova është një zog mitologjik. E ke qenë janë shumë zërë të fluturu. Zogu për të cilin unë këndova nuk është një zog i rëndom, që ka të bëj me papagall ose me çfarë do krahasimi tjetër. Është një zog që në mitologji njihet për zogun që fluturon më lart nga zogjtë tjerë dhe të gjithë zogjtë tjerë i shef poshtë. Dhe ky zog asnjëherë nuk vdes, ky zog gjithmonë rikthehet dhe ky ka ambicie shumë çake zemër. Noel, pyetje tjetër. Atona, cilë të përqinë të më shumë, polisa djema për polisa advajza, se unë në kam babmi komandan policie? Tani, unë mendoj që edhe femrat kanë një super fuqi, një super power, dhe në rolet edhe të meshkujve gjindën shumë mirë. Pyetje tjetër. Femrat policie janë. Pyetje tjetër. Po, edhe një kam. Atona, ti pse e ke vesh fustanin kaq të ngut që të dali Billy Holt? Po pra, se po rikthehemi në formë. Oj, je këngëtare më e preferuarja. Faleminderit shumë. Do ta pyesësh pak për gatimet, se ti je lups. Do ta pyesësh për gjërat që gatuan Tuna. Po, ti a din të bësh pispili baklava? Ose bëri këtë që ditë bëfti? Nuk jam nga brumrat, po jam nga, si që se ka më erët, më shumë nga këto ushqime të shëndetshme. Por nuk është që nuk do t'a provoja, në fakt. Jo, në të rëgoj që a ditë bëf? Po i ditë gjitha. A, në i bërek. Po është më erët, bërek? A, bërek, nuk di, po nuk jam nga brumrat, këtu i kemi të nda me rolet, këtu i bën... Babi i bën brumrat, ndërsa unë jam nga këto më shumë nga perimet. Dhe gjo qoftet e Tiranës apo nga... Peskavicat e Kosovës? Peskavicat e Kosovës. O, zot! Ah, sa të mira që janë. Po në qanë Arja, Arja e ti shpitu të alketa, qa ke që po qanë? Qa ke ti Arja që po qanë? Par me po të mojë Arja. Ej, po, ato gozat blonjate janë dhe të forta mojë Arja. Ku qajnë ato ndonjerë? Do që të të mojë Arja. Dhe gjo, tani unë do t'i them Tunës që t'na bëj tani këtu një magji që ti t'pushosh dhe mos qash. Qarë? Dhe gjo, qërë të bëjmë në veqë që ti pushojmë lotët të tu, se ne nuk e shikojmë do të fëmijët kur qajnë. Se ne i duham shumë ata. Dhe gjo, do të marri Tuna tani dhe do të qetësoj, do të këndoj një këngë vetëm që vetëm për Arja. Jo, jo, jam mërzit me të. Me mua e mërzite? Se qa bëron? Po këngëtarja me mirë. Ua, nuk e kam zgjedhur unë vajzën për të bërë pyetje. Dëgjoj, moja Alketa, moja Alketa. Të dua shumë, të dua shumë, të dua shumë. Unë kam gabimin. Unë kam gabimin. Tani do vish ty me çfarë të mërzitë Alketa, do vish pak më. Jo, do bësh gjë tani Alketa, do iki tani fare këtu dhe do ta lësh skenën ty që të prezantosh ti, dakord? Edhe ti bësh tani pyetjen Tunës, edhe Tuna pastaj do të këndoj një këngë që ti të qetësohesh, mirë? Okej. Unë të kërkova falje, ti më fale mua? Nuk më falë, po qa të bëjo që të më kërkosh? Më pëlqen. Qa të bëjo që të më falë? Më pëlqen karakteri hët. As një gjë më së të bësh. Dhe që ta puth pak dorën, Alketa? Ta puth pak dorën, të kam shumë gjanë. Të kam qënë, po do të vinë të radhe, të shikë që ledzonë këtu, qëfar ledzonë këtu? Arja, e shikon që ledzonë këtu? Do të vinë të radhe, se këtu i bëjmë punët me radhe, me dhe që të flasin gjithë fëmijët. Po ti e di që unë të kam një nga të preferuar dhe mija, mi ku ka gotë si ty. Po ne kemi bërë gjitha të punë të bukra bashkë, diti që se ka parë akoma publiku ato gjitha të bukra që kemi bërë. Asë gjithë kemi bërë. Po pas kemi bërë, si kur kemi punuar, do përdo në gjithë të javë që përgatitemi. Nuk do të vishmë të Peter Pani? Tuna, do t'i këndosh një këngë ti, qa do bësh ti Tuna, tani ka menagjosh në situatë. Unë ty kam vendosur, ajde pak. Shko ke Tuna, se Tuna është me mirë sa Alketa. Ajde, je mërzitur me Alketën, ajde ti ka unë këtu. Këtu bashkën edhe ti rim, që të sojemi, të gjojmë, këndojmë një këngë, këndojmë bashkë një këngë edhe njerë. Cilën, për shambu? Cilën? A, pra. Arja, do t'a pyesësh pak Tunën për akullore? Kishe ti një pyetje për mua, më duket, shof pak? E ti fshim lotët, sepse të gjë, vajzat nuk qajnë. Nuk qajnë vajzat, okej? Ti fshim lotët, se... Nuk qajnë vajzat, nuk qajnë. Nuk qajnë. Okej. I fshim lotë,
iku dhe kjo. E kuptove se si e marrin skenën librit. E kuptove ata na Vlora si dalin dhe e marrin e vjetin shoun. Mos ja jep po deshe. Mos ja jep mendje. Ishte një pyetje për mua. Dhe unë dua shumë të gjej pyetjen tënde. Prit mo ti kish ti tremi dhe ti e mbyllë. Udhëro zemër? Ka pyetje shumë të gjatë. Ke pyetje shumë të s'ka lidhje, tolerohet. Jo, jo, se vude duhet të gjatë. Të gjatë, të gjatë. Hajde më thuj. Po ti ha kore, se më më përqen a kore, a me lullës të rre, po ty. Edhe unë e dua kulloren, por mundohem që ta reduktoj sheqerin dhe nuk do ishte mirë as për ty edhe për fëmijët. Fëmijët e mi ashtu mendoj që duhet ta reduktojnë sheqerin, atë mos t'i konsumojnë shumë sepse i dinë pasojat pastaj. Ashtu? Kaq ishte kjo ishte pyetja gjatë? Jo. E bëj një tjetër. Okay, a pi cigare se babi pi cigare për vete? Babi, babi. A pi? Jo nuk e pi. Asu ju ke pi, po as mami ju ke pi, po vetë babi e pi. Babi duhet ta lësh cigaren babi. Lëri, babi lëri, babi merr vesh parë. Jo, e di çka. E di çka, un kam një mendim, vetëm vajzat mund të ndryshojnë baballart. Dhe vetëm ti mund ta bindesh babin tënd. Që mos pi cigare. Babi s'pitet fare. Ë? Babi s'pitet fare. Do bindet tani, pas këtij emisioni e kemi kështu. Jo, jo, se babi ju lë fare. Erdi Alketa bindim, prap, okay? Erdi Alketa prap, hajde këtu të bindim. I fshim lotët. Hajde një përqafim, u pajtuam tani në të djo, bëm shoqe prap? Pa. Tani unë të kërkova falje, ti më falje mua që s'ta dash pyetje më përpara? Pa. Shteti putit e faqe aty, spaqe ku do në botë. Do ta dëgjojmë tunën nëse do këndon një këngë të bukur tani? Se po tuna të ta të dëgjoj, po e vëmë të këngë të tunë, se kam dëgjuar. Cilën këngë ke qefi të tunës? Kusht pëlqen më shumë? Ala. Dëgjoj, Adon Hala, me siguri. Adon Hala. Ala. A, je. Ta dëgjoj tani. Them duke. Ta dëgjoj tani Arja këngën e tunës, se e ka shumë qejf atë këngë. Unë dua gjithmonë. Mirë, ta dëgjojmë bash tani, po do ta lëm tunën thotë një mesazh për gjithë vajzat, se kishte shumë dëshirë ta ndante këtu. Edhe ne do kërcejmë të dyja aty te libri magjik. Mirë? Po. Po të ta thëgjë. Ma thuaj dy gjëra. Dhe u ka pa në telefon që jë çupa aty te Peter Pan-i? Mhm. Kë do të ju këngëtar? Edhe vide këngëtar. E këto të balë bave. Mirë, e kuptova. Tuna, vazhdo për pak mesajën ti që unë të mërë me Arjen. Vazhdo për mesajën që dëshirë të ndajo. Do ulemi këtu në kërë. E, ju ka një se këtu me... Do ulemi këtu tani. O, pa. Nesër mund të jeni gjithkund në jetë. Mund të jetoni ëndrën tuaj me princin e juaj. Mund të jeni një single mami. Mund të keni 2, 3, 4 fëmijë. Ajo që është e rëndësishme është që në gjithë këtë paralelisht mund të jeni një super mami, një super powerful, një grua super e fuqishme, e cila mund t'i bëj paralelisht të gjitha. Dhe vetëm duke ndjekur ëndrën e tyre dhe duke u kujdesur për vetë vetën. Kështu që kjo do të ishte mesazhi im. Do kemi një hip të ri muzikor nga tona së shteti? Shumë shpejt. Kushi sistemon tani këta bukuroshat? Tani këtu bëhet lëmshi. Tani këtu fillon një lëmshi vogël. Kjo është jam më e bukur, ëh? Për qafimi më i bukur ndonjëherë. Janë shumë të mirë. Ua! Kurti të Peter Panit, sepse gjatë kohës audicioneve, teksa ne provojmë aftësinë për të komunikuar të fëmijëve, realizojmë edhe kamera të fsheta. Një nga këto kamera ka bashkëpunimin e kolegut të edicionit informativ të lajmeve të televizionin Klan, Redi Prifti, të cilën e përshëndes. Pyetja ka qenë televizori flet apo televizori nuk flet, sepse këtu në Peter Pan gjithçka është magjike. Ja se si u përgjigjen fëmijët tanë dhe ja se si reaguan kur televizori foli në fakt. E ndjekim bashkë. Tani kam një pyetje për ty. Ti ke dëshirë të dalësh në televizor apo jo? Do më thuash mua televizori flet apo nuk flet? Nuk flet. Shiko, do të të lë vetëm 2 minuta këtu të takoj ta kata fëmijët që janë për jashtë.
Në qo se ndodhë që televizorit bëhet magjik dhe të flasi, foli dhe ti, d'akord? Shikues të televizionit janë ju përshëndes, do doja t'ju njoftoja në këtë edicion lajmesh se konkurentja për kurthin e Peter Pan, Irda Koruti, është përjashtuar nga programi. Irda, më dëgjon? Po. Ti e përjashtuar nga programi. Ti e di që televizori komunikon me ty, apo jo? Dhe ti flet me televizorin? Aleksandre, tani ti si mendon, televizori flet apo nuk flet? Nuk flet. Je i sigurt? Je i sigurt. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, konkurrenti Aleksandër Ciko është përjashtuar nga programi. Më beson që përjashtove nga Peter Pani? Nuk të besoj. Do të të cenë edhe të dhënat e tua? Po. Ti je Aleksandër Ciko? Po. Je 6 vjeç? Po. Ja pra kjo është e vërteta. E beson që po komunikon me televizorin në këto momente? Jo. Ja, unë po flasë me ty. Atere, beson apo jo? Beson. Aleksandër, foli apo soli televizori? Foli. Po tani si t'ja bëjmë të të marrin Peter Pan apo mos të marrin? Qërë t'ja televizori? Më fashë, të në të më bëndë shalë ketëm. Që të futëm. Je pak i prekur, pak i mërzitur, duke një sukur, je pak i trishtuar të të. Dëgjoj, ti si mendon, televizori flet apo nuk flet? Jo. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, konkurentja në kurthin e Peter Pan, Deloisina është përjashtuar nga gara në këtë konkurim. Se nuk e sjell mirë. Po po jam sjell mirë. Për Luis, që ndodhe këtu? A si gje e folë atë televizorit, sepse televizor më folë. E, po televizori flet atëra? Se ti më thej që televizori nuk flet? Po e ti imi nuk flet. Ui, ndërsa ti Peter Pani që nga magjika, po jo? Nuk e di. Po të morin Peter Pani drejtori, apo nuk të mori, a i që po fliste? Ja, më mori. Të mori, të tha që pranosh e Peter Pan. Konkurentja në kurthin e Peter Pan, Deloisina është përjashtuar nga gara. Më pranosh në Peter Pan. Urime, një gëzuar? Pa. Fantastike, urime. Pa. Dhe gjohë, një pytje ka mund tani. Televizori flet apo nuk flet? Nuk flet, jo. Jo? Dhe gjohë. Ti e di që këtu në Peter Pan gjithçka është magjike? S'ka dim gjë, nuk janë magjike. Mund të vi drejtori televizionit Klan këtu, pas pak, edhe ai e ka në dorë o të të zgjedhi ose të të përjashtojë nga Peter Pani. Dakord? Përshëndetje, do doja t'ju informoja se konkurenti për kurthin e Peter Pan, Loel Lezha, është përjashtuar nga gara. Që? Loel, më dëgjon? Po. Loel, më vjen keq, por është vendosur që ti të përjashtohesh nga gara. Po e di. Po nga e di? Po shkri pak të vend të datgjedës. Që do bësh? Datgjedës të vend se... Më ka thëmë se... Po jo, prit, dale. Duhet më thuash mua njerë. Pse besove që ti je përjashtuar nga programi? Po, vetëm më të rego ku është të darë keta. Tani, e beson që televizori komunikon me ty? Po. E se me që që ke djali mirë, ke vetëm një shansë. Po. Ti duhet bindësht të darë ketëm. Po, po, unë bindëm. Po.
magjia aty televizorin zi tani. Un po bëja shaka më edhe me ty, më thu televizori është magjik tani. Un po bëja shaka më përpara. Besove ti kur thash që libri flet, televizori flet, tavolina flet këtu. A kështu gjë? Ha. A din ti se më kam përjashtuar apo jo? Kush ka përjashtuar? Nuk e di. Dil njëherë këtu përpara, të lutem, dil këtu përpara njëherë këtu para meje. Kush ka përjashtuar ty në ajn? Ai në televizor. Po televizori është i zi aty, kush foli ty? Po mu, ai klan, ai që folte shumë televizor për lajme. Ai të foli ty? Po. Po si foli, ai të foli nga televizori? Po. Po mu ti po bësh shaka tani? Po. Mos u tallë me mua, të lutem. Po, vërtet. Po pse po bësh shaka tani me mua? Nuk po bësh shaka më. Sa unë se vetëm të vërtetën këtu, e kupton? Po e kam vërtet. I gëzuar apo i mërzitur? Dyja. Qa të tha tani ai? Sa së të më përja shtetë. Tani, si t'ja bëj që të t'marrë në Peter Pan ty? Si t'ja bëj? Unë dhe se më ka fu një shëfaj. Qa është faj që më këthuhet? Duhet të fosh urgentisht më falj për atë fjallë që the. Më falj. Unë duhet të t'marrë në Peter Pan ty, po më thuaj pse duhet të t'marrë në Peter Pan. A i nuk është drejtori, po drejtori e ti. Edhe ti dhe marrë. Televizori flet apo nuk flet? Përshëndetje, këto janë lajmet e televizionit Klan. Konkurrentja për kurthin e Peter Pan Amaris Bregu njoftojmë se është përjashtuar nga programi. Amaris, jemi duke biseduar së bashku. Më dëgjon? Je dakord që e përjashtuar? Jo. Ti e beson njerë që po komunikon me televizorin? Nuk kam televizor. Po komunikon me të? Flet televizori me ty të përgjigjet kur i bën pyetje? Jo, sa i nuk ka sy. Sepse ne për ata që bëjnë gabime, vendosim që të mos marrin pjesë në kurthin e Peter Pan. Dhe ne e dim që ti ke bërë gabime. Jo! Jo! Nuk kam gabime, po unë atë shpjari urtë, shikoj televizor edhe flet gjumë pra. Po të si do të bindesh teta e ketën? Sepse ne themi jo. Po, unë do të që teta e ketën, po me sy të gjore. Si ka lovë u mërzitit? Po që bërë në kohën që si shaun këtu? Fole me ato gjogjin aty. Me cilin gjogj? Televizor. Po aji është televizor, pa figurë fare, televizori nuk flet njerë. Aji gjogjin televizor. Fliste? Po fliste. Po ti më thë që televizori nuk flet, moj. Më kuroshe. Po, ai nuk flet aty, po ku e neze ti, ajo folë ai gjagji. Po qa të tha ai gjagji të pranoja, po të preashtoj nga Peter Pane? Ai gjagji më tha që... Do vjen këtë aty se a bëj nga Peter apo nuk bëj. Si të tha, ke fituar Peter Pane, apo se ke fituar? Po ai gjagji e fiku të vizorin ku e rëndë ti. Pas ka qenë mistreca i duket. Ai nuk të dashkë aty që të jesh në Peter Pan, se e di që ti je shumë talentuar. Ti si mendon, unë do të të marrë të Peter Pan apo nuk do të të marrë? Po. Do të marrë të Peter Pan. Po. Atëre urime. Do kemi shumë momente si këto, ku fëmijët duke kanë ditur që kanë qenë duke u xhiruar, edhe spontaniteti i tyre bën gjithmonë humor dhe krijon situata shumë të këndshme. Mirë, jemi munduar që ti kemi protagonist të gjithë në këto kamera. Sa po kemi filluar sot, kemi tre hyrje të reja në panel në pjesën e dytë, Luarin, Marajlin dhe Azalea. Ne do të ftojmë tani një personazh shumë interesant, një tjetër mama, një tjetër vajzë e pasareleve, seksioneve fotografike, një vajzë ambicioze që nga modele, tashmë prej 10 vitesh ka brendin e saj të veshjeve, të cilin e ka prezantuar edhe në Paris Fashion Week. Është vendosur në Spanjë ku jeton me familjen e saj, ka sjellë në jetë dy fëmijë, një është më pak se 2 vjeç, ndërsa tjetri është vetëm 2 muajsh i porsa lindur, është vajza e dyta që ka lindur, ne do të shohim një promo të shkurtër të të ftuarës së radhës. E ndjekim bashkë. Aurela Hoxha, supermodelja shqiptare, ka prekur tregun ndërkombëtar me markën e saj për të dytin vit në javën e modës në Paris. Mama e dy fëmijëve. Aurela Hoxha. Të dashur miq, ftojmë Aurela Hoxhën.
Aurelia, o të sa po shpër mama për erë të dytë njërë se erë dhe. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë që ke ardhur në këtë episod të parë të Peter Pan. Noel, të u çuditë nga që shumë e bukur? Po. Ma bitë të fare, bitë të shumë. Aurelia, pyetja që kam pasur sot në Instagram është pyetja kur i bëri dy fëmijës së Pan kush ta dhan. Kështu që përgjigjja të lutem duhet të jetë kjo për pyetjen e parë. Pyetja e parë kur i bëra dy fëmijë. Po, po të parin e bëra para një viti gjysëm dhe para dy muajsh bëra vajzën. Edhe jeni në super formë. Faleminderit. Je në super formë dhe na zbulosh një pjesë nga të pathënat e jetës tënde private që publiku ka shumë kurioze ti dëgjoj. Faleminderit. Le të fillojmë me pyetjet më njëherë. Shumë faleminderit që pranove të vish dhe që ka ardhur me dy bebe nga Barcelona në këtë natë të parë të spektaklit. Faleminderit. Ta gazetari që do të të pyesë sot Aurela. Dhe i pari që do të të pyesi është polici Peter Panet. Ky quhet Noel Neza, edhe është Brenda Noel. Fillon Noel me pyetjet. Aurela, ti pse bëre rroba, ti pse nuk bëre rroba por bëre brek? Çfarë bëri? E ka fjalën për rrobat e banjës, kam përshtypjen. E ka fjalën për ato, ato çaj shaka. E ka fjalën edhe për koleksionin e veshjeve intime për vajzat që kanë realizuar. Duke qenë salketas apo e tha që unë jetoj në një vend të nxehtë, edhe atje s'është se veshën shumë rroba, më kupton? Edhe unë mendova të përshtatem edhe bëra më shumë rroba banjë. Sa po theti. Shet, shet mirë? Mirë. Mirë, bravo. Noel, pyetjen tjetër. Aurela, ty atë mori mall, ti ndonjëherë ke kënduar apo vetëm ke bërë foto? Ç'ka ke bërë ti? Ç'ka bërë ti njerëz? Çfarë kam menduar, më fal Noel, nuk të dëgjova. Ti ke kënduar ndonjëherë apo çfarë ke bërë njerëz? Jo, kam provuar, në fakt, kam provuar të këndoj. Dhe ka qenë një ftesë një programi pikrisht në televizionin Klan dhe isha aq qesharake saqë e lam fare. Do ta provoj ta shikosh sa bukur këndoj. Nuk ka dëshirë. Do se bëj do se bëj. Kush do të bëj një pyetje tjetër të bukur? Të flas ti Luari që sapo ka ardhur në panel. O Aurela, po ti tani që ki... O Aurela... Pa zemër, më thuar. Ti do të jesh ti një modele apo një stiliste? Çfarë dua të jem apo çfarë jam? Ti çfarë do të jesh? Të ndihmoj unë. Unë nuk jam stiliste, pavarësisht se kam markën time të veshjeve, por nuk kam bërë një shkollë si stiliste. Okej. Megjithatë kam markën time të veshjeve, që do të thotë unë dizenjoj gjëra që më pëlqejnë më shumë, por që në profesion nuk jam stiliste. Kështu që modele që dizenjon rroba. Dua të them edhe një pyetje të dytë. O Aurela, tani ti që ke ardhur në emision me kë i ke lënë bebat e tu? Më preku në tela. Bebin e madhe kam lënë me gjyshën, ndërsa bebin e vogël e kam aty mbrapa. Okej. Po flen gjumë bebi vogël? Po flen gjumë. Po flen ke gërvat e gjumë. Do të rrugasim nga dalë që mështë të zhën nga gjumë. E kisha shumë të vështirë ta lija me gjyshën. Okej, po mami, o të vurin në gjumë bebin e vogël? E vërë në kërvat? Nuk e vënd të kërvat, a ishe është pak fare gjelosh, po pak fare. Okay. Ke motër ose vlati? Unë kam një vlat vogël, i quajt Hojz, dhe është 10 muash për sa dit? Nuk e di për sa dit, po bën një vjeç. Edhe unë në zi po pres ta festoj ditë lindje në vaj që bën një vjetë. Edhe me zi po pres të vajin të gëzoj që po më shef në televizor. Do më thuash diçka të vërtetën? Me qenë se unë po përgjigjem kshu, si e vërtet. Okay. Je bërë ndo pak gjeloze ti kur për mamin, babin, kur erdi në jetë vëllaj. Që do me thënë që jam bërë unë gjeloze kur ka lindur mami vajnë. Edhe kam dashuruar shumë vajnë. Jo, unë nuk bëjmë gjeloze fare nga që vajnë e kam shumë gjanë. Bravo. Për vete dhe mami më kam mua të parën. Vajnë e ka të dytin, po gjithë se si unë e kam shumë gjanë vajnë. Ti mbetesh e parë. Marajli. Marajla. Po. Po ti, fëmijë të tu, sa të vegjel i ke, ato pinë qumësh apo hajnë ushim? Unë i kam shumë të vegjel të dy bebat, e vogla është 2 muajshë, kështu që është e pa mundur të ushim, pi vetëm qumësht, po edhe i madhi është shumë i vogël edhe i vazhdon të pi qumësht nga mami. Përveç të hanë ushim. Pinë të dy qumësht ata? Edhe dy vjeçare dhe dy mujore? Po.
Pitu ty. Gjashtë tanis që ndodhi me qumshin? Gjashtë tanis, në fakt, Alketa, mami, vjera ime të gjithë ishin shumë të shqetësuar, sepse mjeku im në Spanjë më këshilloj që mos ta ndaj qumshtin e Alaronit, sepse shumë i vogël, edhe nësa i dëshiron, dhe unë gjithashtu kisha dëshirë, nuk ndodhë asgjë. Po në Shqipëri, është si e ndaluar, le themi, do me thënë nuk është se lejot, nuk është një gjë, ndërsa atje mjeku ta këshillon, edhe unë vazhdoj gjatë gjithë shtatzanis, Alaroni ka qenë gjithë, vazhdon të jetë akoma. Ose gjatë shtatzanis mund të japësh qumësht? Absolutisht po. Vazhdon qumështi, kështu që ti ke dy fëmijë? Dy fëmijë, po. Që u shenë me qumësht? Të dy. Shumë bukur, se kësha gjuar ndo njerë këtë, shumë e bukur, shumë e veçantë. Në modele që u shenë të dy fëmijët me gjithë. Shumë bukur njëri majta si e trindjatës. Dhe tani, në fakt, nga fundi shtazanis, më falze, nga fundi shtazanis, Alaroni ishte pikërisht në momentin kur do të alinte, po tani ose nga gjelozia, ose nga që ka më shumë qumë, është nuk e ti, është tani atë, është më shumë se vajza. Ti si përborit dybinjak, në fakt. Ja shumë afer, realisht, kështu që... Si përborit dybinjak, se kam të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë të gj Kur bëhet barku si të mëmbat, mërziten modelet? Ti, kur hanë shumë pizza ose pritë, qokolata, mërzitesh ti nëse... Ja, fare. E po dhe për një modele, kur bëhet mami, është njësia që bukur, sa që atë pjesën si të mëmbat, nuk e mendon fare. Ke pyetje tjetër, Noel? Po. Jepi. Më mirë flamengo apo Napoloni? Napoloni pra, normal. Aleksandri Dzuri gjumi Aleksandr, s'ke fajtë, se ka fajtur vonë. Po. Do t'i bësh një pytja Aurelis apo jo? S'po në kujtojt pytja. Po. S'po i kujtojt që farlon pysi. Në të pytja në dytë më kujtojt. Në dytë, në të tretë, në të katërë, në këtë të dvinë mëndi vetë në thuaje. Se kishe dy pytja harove? Po, të parë. Ska që, më thuaj të dytën. Të dytën. Në qëfar dhurate të bukur të ka për princit? Dhurata më e bukur që të ka bërë bashkëshorti, princi. Ah, po dhurata më e bukur që më ka bërë bashkëshorti janë ato dy engjë që kam në shpi. Do t'a pysësh ka bërë apo jo dasëm? Do t'a pysësh? Ah, jo do këtë që pytja e parë. Je vesh unë nusë të tja Aurela? Jo, akoma. Do bësh martes? Po letëshojmë nëse të da marrë këtë propozim tani që bërra mami. Ke bërë gjithë të punë, Aurela, tani. Tani e meritoj një propozim. E meritoj një propozim martesin të apoklas eventi, të kam prenotuar. Fatime. O, teta Aurela. O, bo, teta Aurela. Aurela kemi në ti? Aurela e kam, po jo teta. Po ti kur vjen në Shqipëri, a vjen të shpia jote, apo të e burit? Shefti, po unë kur vinë në Shqipëri, jam pak të shpia ime, pak të shpia burit. Kalezet, kam të dy shpite të tyre. Kam edhe një pytje tjetër. Ta bësh dhe pytje tjetër. Po buri jo të endrën pelina bebave? Atëherë, duhet tjesht dhe sinqert me fëmijet. Duhet pa tjetër. Thot që i ndërron, për realisht përpishet. Ashton. Aurela, ti pëse mba mburin larë? Qëpar zemër? Se mba mburin larë. Në fakt e mban sekret, se larkë se mban, po. E mban sekret. Qika, unë nuk e mbaj burin larkë, së pari dhe së dyti... Asë sekret nuk e mbaj zemër, po ideja është që ke parasysh të gjëra që nga pëlqejnë e vajzave, Instagrami, kjo jeta shumë publike. Meshkujve nuk është si u pëlqen daj shumë, meshkujve shqiptarë për më tepër, edhe kështu që unë nuk duat asforcoj diçkaj që aji nuk e ka dëshirë. Kështu që duke qënë se Instagrami imi, jeta ime, profesionale, është si të thuash publike, nuk do të thot që pa tjetër duhet jetë dhe familja, po kjo nuk do të thot absolutisht që unë e mbaj sekret, ne jemi gjithë kohës bashkë dhe nuk bëjmë jetë sekrete, thjesht nuk kemi të ekspozuar në Instagram. Kemi një foto të uajon qivë dhe kemi shumë të shqirë të ndaj me publikon. Alketa! Zemra vogël. Voli djali. Ska gjë. Vazhdojmë. Ashtë të një mbaroj pytjen e vetë? Kam një pytje të dytë. Po, ma thuaj dhe pytjen e dytë. Po. Ke dy pytje? Po. Ti jeton në Spanjë dhe punon në Parisi, i bëm të dy, ja. Unë jetoj në Spanjë, punoj në Paris, Milano, në Shqipëri, sepse duke pasur një linjë veshës, ke parasysh e dizajnoj roba, ato shiten në të gjithë botën, por që unë fizikisht jam më shumë në Spanjë dhe në Shqipëri.
ato pastaj shiten gjithandej. Një pyetje tjetër do na japë tani Spiro. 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 Jepi Spiro pyetjen. Hajde Spiro. Harova emrin. Hato, çfarë do më pyesë Spiro? Po e gjeta princin. Po e gjeta princin. Po. Princin e gjeta në Ibiza. Me pushimin në Ibiza. Atje gjeta princin. E di ti ku është Ibiza? Po s'ka e turmira atje një Ibiza. Po, goxha mirë. Shë bukur. Dhe më kam shkuat, rasin të cë. Jurik, ma je pytin të ndet lutem. Po. Se ke menduar, nuk e ka menduar akoma. Njëri nga shokët ishte smurë dhe janë pak të shqetësuar fëmijët, se njëri nga shokët pati një problem këtu të vogël, po mos u shqetësoni se fëmijët edhe smurën do njëherë. Që që e mori Peter Pan i vetëm për pak edhe da i do këthet prap të paneli. Mirë se pashë e humbët, u duat. Dhe gjo, unë mendoj që të vi Deoni tani, mendoj, gjithë Deoni dhe ta bërë pak në pozitat e tunës, e cila ishte në shkollë dhe do jep të provimet, që që do mdimoj pak regjia, ta urim pak Aurelën tani në bankat e shkollës, do japim pak publicitet dhe do rikthemi me njerë këtu, sepse kam njërë nga fëmijët që nuk është mirë dhe duhet të kujdesemi pak për të tani. Mjepi pak publicitet, ju lutëm dhe rikthemi vetëm për pak sekonda në studio. Faleminderit. Tani Aurela do shikoj do ta kalosh provimin apo do ngelesh në klasë, këtu kemi një profesor i cili do të bëj disa pyetje, okay? Po. Fillojmë. Po. Siç thash, un jam profesor Deoni, edhe asnjëri, por asnjëri nuk mund të iki, ti nuk mund të shpërtosh asnjëherë nga provimi im. Zotja po, Aurela Hoxha. Po, fut frikën zotri. Po, nuk ka gjë, nuk ka gjë, nuk ka gjë. Nuk ka gjë. Nuk ka gjë, je pyetje thjeshta. Po, pyetje thjeshta. Ja, pyetja parë. Nëse jemi në pushimin në Rusi, në cilin kontinent jemi? Azi dhe Europë, ja. Ti e për? E pash, s'duhet të shofë. Nuk duhet të shofë, më, nuk duhet të shofë. Ha, më falë, e pash. E kisha shumë të thjesht, po mirë, pak të në tregova. E të pak të në tregova. Pak të në tregova. Të pak të në. E, të pak të. Nuk e dija, ti më the, unë nuk theva, më falë. Po, unë e dija gjithsesi. Po, pyetja tjetër. U mërzit. Cili është vallëzimi më i famshëm i Spanjës? Valzimi më i famshëm i Spanjës. Po. Po do ta valzojmë bash nëse unë e gjej. Çfarë? Do ta valzojmë bash. Është gjë kështu. Jo, është gjë kështu. O, marr mikrofonin. Ah, hajde të ndihmoj. Okej. Okay. Hajde të ndihmoj. Meqense bëra të gabimin, po të ndihmoj me mikrofonin. Okej. Okay. Flamengo, bravo, Flamengo, ta kapi bash. Flamengo, bravo. Ajo kërcet me disa vegla muzikore të njohur me kasanetas, dhe? Po. E vërtet, sa i përgatitur që është profesori? Po, po, jam shumë i përgatitur, normalisht. Po, pyetje tjetër. Ha, dhe pyetje tjetër të lutem. Çdo numër që shumëzohet me zero, del? Zero. Bravo, sigurisht i gjetë, gjithë e din matematikën. Të gjithë. Së s'kam harruar, jo. Po, kush e din këta pyetje ta ngrej dorën? Vetëm të e din, edhe publikët të ngrej. Të gjithë. Okej, okej. Kush ka shkuar i pari në hënë? Është Amerikan, për të thëmë. Hint, Amerikan. Amerikan, e di, po në... Fillon me në dhe maron me gë. Po pra, është Noe, Noen? Jo? Jo? Atë, jo? On, e kishe mirë. E kisha mirë, në? Jo, e kishe keqë. Oj, është duhet jetë me një shkon tjetër. Së më kujtohet. Okej, okay, është Neil Armstrong. E shikon, nga trova, tim nga trova me emrin të. Provo më të mirën, s'ka nëjë gjithë madhe. S'ka nëjë gjithë madhe, s'do nge në klasë. Këtë fjetër. Hajde, pak më letë, pak më të leta. Nuk do të thej kokë, më falë. Kush është libri i parë i shkruar në Shqip? Është Meshar Gjon Buzukut. Bravo, kam dhe një pyetje ekstra. Në qëfar viti është botuar? Në qëfar viti është botuar? E të provë tani. Qfar? E të provë tani. Ja, për të them. 1555. Jo, po, 1555. Mirë, unë s'po këtej kokën. Po, dhe tje 5, se mba e mënë. Tani duhet tjetë një pytje me shumë lidhë biologike. Thuaj e mërtimin e plot të ADN-s. Këtë duhet adi pa tjetër. Po. Por që nëse... Se ka që rritur. Po, ne që jam e rritur. Hajde, mos e thuaj tani. Ha, nuk e them. Po që do t'a them, kesh do bëhe me ma më mirë, po e lej, është një gjë acid, acid mëndimoti që nuk... Dhe nuk tiri bëhë në një një... E shikon, ja, Alketa, e ta mëndimoj. U t'i është letzova, nuk... Vete me letzova. Po, po t'a thoja, unë do bëhësha me me. Pytje tjetër.
Hajde, pa hajde pak më këtej se unë do kthehem të çoj ty dhe pastaj do shoh ndonjë pyetje, okay. Do mërzitem. Okej. Okay. Sa dhëmb ka njeriu? Sa dhëmb ka njeriu? Numëroj një herë. Ti numëroj? Po. Po pra, atë po bëj, ja. 32. Bravo! Sakt! Sakt! Ti, a ka pyetje tjetër? A ka pyetje? Quhet kjo më që i numërova? Quhet akoma. Ë mirë, okay, që ka shumë mirë më mua. Disa njerëz nuk janë shumë mirë në numërim, po hajt. A ka pyetje tjetër? Po ka. Në cilën pjesë të bimës ndodh fotosinteza? Gjethja. Bravo. Të gjithë e din, apo jo, të gjithë e din. Po, edhe publiku. Të gjithë e din. Jepi. Një tjetër, cili është kryeqyteti i Turqisë? Po t'jap një hint, nuk është Antalya, as në Istanbuli. Është Ankaraja. Gjete. Por nëse zdo më dimoje, do thoja Istanbul. Po, të dimoje pa sa shumë. Sepse ajo më vjen e para. Po. Siç mund, siç kur pyetet kush është kryeqyteti i Italisë, që të vjen gjithmonë Milano. Fix. Na shumdoj Zilja, nuk kam më pyetje, Aurela ka lënë me sukses klasën. Sa notë kam? Not, dhe dhe notë nga kjeta në bëra. Dhe notën shpejt, notë. Më jep një notë. 7. Notën 7 ka dhe. 7, më dhaj. Mirë, okej, se 7 është numrimi i fatit. Unë doon atë se do t'i bëj pyetje të fundit Aurelës. Aurela, do të thuash si arritë të shkosh në Paris Fashion Week me linjën tënde të veshjeve, me linjën e brendit që po prezanton. Është një arritje shumë e mirë. Dalim këtu përpara tek banka shkollës. Dalim. Alketa është një punë realisht që ka filluar për shumë vitesh, edhe tashmë prej 2 vitesh arrita që të jem në Fashion Week, të vit po punojmë akoma më fort. Faleminderit dhe stafit tim në Spanjë që po më ndihmon shumë, sepse prej shtatanisë edhe lindjeve shumë gjarë nuk kam qëndë ajë shumë aktive, me gjitha të, shoj që tashmë puna ime po pëlqehet, edhe po, si të thuash, ka gjetur ndoshta drejtimin e duhur. Ke një mesazh për të dhënë sot për gjitha vajzat që frymëzohen nga ty? Ke dëshirë të thuash dy fjalë? Jeti subjekti i bullizimit, i komenteve që të shqetësojnë në Instagram, në rjetet sociale. Ti je një vajzë e lirë, unë të shohë që gjithmonë me një mentalitet shumë të hapur, pozon me foto provokative, me roba banje, edhe ledzojnë do njerë për kurzitet që ndodhë aty me komentet poshtë, dhe shohë që shumë njerëz rezistojnë, shumë shqetësohen, shumë replikojnë. Ti si e përjeton këtë zhurmën që ndodhë në rjetet sociale, si e menagjon dhe nëse ke du fjalë për të. Është pak e vështirë në fakt, është kjo pamja ime e jashtme, që është edhe, okej, okay, si situativ që bëj një jetë goxhat hapur, me gjitha të nga ana tjetër, prekem shumë, sidomos në tema delikate, si që është kur bëj një publike jetën time personale, ose kur publikoj fëmijën tim. Dhe komentet të tila realisht më shqetsojnë shumë, të gënjej kotë të them që i kaloj ose diçka, dhe kjo më bënd që shumë gjërat mia të mendohem dy herë përpara se t'i bëj publike, edhe pse është një kënaqësi tjetër ajo për t'i bërë publike. Kështu që mesazhi im i vetëm është për të gjitha ato vajza që ndjehen ose janë në pozicionin tim, nuk duhet të ndikohen shumë, aq më tepër tema të tilla se cilës në jetë një fëmijë. Dhe gjëja parë përpara se të vinë një urim është forma, të sa ke marrë në peshë etj, nuk është gjë e bukur mendoj unë. Mendoj që gjëja më e bukur në botë të sjellësh në jetë një fëmijë. Edhe që nuk është as pak e vështirë që pasaj të vish në formë, edhe të kthehesh në format e tua, kështu që mos e përjetoni si një stres, po përjetoni si që kam përjetuar donë si gjën më të bukur në botë, edhe realisht ka qenë kjo arsye pse unë nuk kam publikuar fotot e mia, sepse nuk doja që të komentohesha për format e mia, ndërkohë që po jetoja një ndjenjë shumë të bukur, siç është ajo është tatanis. Na dhe një mesazh shumë të bukur sot, nuk e di kur të shkojnë ambicet e tua, çfarë do ti që të mbrish në jetë? Dhe ai e lumtur ndihesh e plotësuar me këtë që ke mbritur? Sinqerisht kam bërë shumë gjëra për të arritur sepse karriera ka qenë primare për mua. Me ardhjen e Alaronit edhe jas në jetë, ndjehem sinqerisht shumë e plotësuar. Kështu që gjithçka tjetër, okay, është profesioni, gjithçka tjetër, por që familja tashmë është realisht e para. Aurela Hoxha ishte sot me ne në zonat të parë të Peter Pan, dau një mesazh shumë bukur dhe pak momente nga jeta e saj private. Ju falenderoj shumë që ishit me televizionin Klan në këtë natë, është ora që fëmijët duhet të shkojnë të flejnë në gjumë. Kështu që shpresoj që ta keni pëlqyer këtë prallë të natës së parë. Do të kemi të ftuar shumë të mirë dhe javët që vjen dhe me rubrika të tjera më interesante akoma. Do të vijojmë episodet me trenin magjik dhe avionin magjik të Peter Panit. Shumë faleminderit që ishe me ne sonte. Natën e mirë dhe mirupafshim këtë që vjen. Të premte që vjen. Natën e mirë.